Edisona, të përshëndes, cilat janë shkaqet? Përse kemi një rritje të numrit të fëmijëve që nisin të flasin ndoshta në një moshë më të madhe apo kanë probleme në artikulim? Përse ndodh kjo sipas mjekëve? Përshëndetje, ndër faktorët kryesor dhe më shqetësues të paktën në vitet e fundit, duket se ka të bëjë koha që të veshlit kalojnë me telefonat apo përpara televizioneve. Sipas logopedëve, kjo po ndikon në shfaqjen e problematikave në të folur apo gjithashtu edhe në artikulim të mirë. Sipas logopedëve, kalimi me orë të gjata përpara telefonit duke dëgjuar pa tekst po ndikon tek shfaqja e problemeve me të folurën tek të vegjlit. Mbajtja e telefonit në dorë për orë të gjata, sidomos edhe gjatë muajve të parë të jetës fëmijëve, është ndër shkaktarët kryesor të shfaqjes së problematikave. Kjo të paktën deri më tani, veç problematikave të cilat kanë të bëjnë me gjenetikën, renditet faktori kryesor që po ndikon në shfaqjen e problematikave për të folur tek të vegjlit. Moshat variojnë në fakt nga 2 deri në 8 vjeç, është kjo grup mosha e cila ka më së shumti problematika, pasi mosha më e rritur e ka zhvillimin më normal dhe ndoshta ndikon më së tepërmi edhe qëndrimi me prindërit. Mjekët në fakt këshillojnë që prindërit duhet të jenë ata të cilët duhet ta shmangin mbajtjen e telefonit, sidomos në prani të fëmijëve të vegjël, dhe të përpiqen që vazhdimisht i angazhojnë ata me lojra të ndryshme dhe gjithashtu t'ju komunikojnë në gjuhën antare, sidomos pasi problematik tjetër e ngritur edhe nga logopedët është fakti se qëndrimi për orë të gjata përpara ekraneve të televizioneve apo edhe qëndrimi në kanale të ndryshme që shfaqin filma vizatimor në gjuhë të huaj është duke i bërë konfuz të vegjlit dhe shpesh ata janë duke përzier edhe fjalë nga gjuhë të tjera, jo vetëm shqip, dhe janë duke humbur fillin e gjuhës anëtare. Dhe kjo e bën më të vështirë për ta që kur të arrijnë në moshën kur duhet të artikulojnë në gjuhën shqipe, e kanë të vështirë të përshtasin fjalët. Ndaj, ta themi faktori kryesor në ndikimin e përmirësimit dhe të pasurit një të folur të mirë të fëmijëve të tyre janë prindërit që duhet të jenë shumë të vëmendshëm. Logopedit të cilin e kemi pyetur në fakt e kanë ngritur si shqetësim se shpesh duke qenë se prindërit e ditëve të sotme janë të angazhuar edhe me punë e shohin si zgjidhje dhënien e telefonave fëmijëve të vegjël në mënyrë që ata të qëndrojnë të qetë apo të mos lëvizin nga vendi. Por kjo duket se po ndikon tek shëndeti i tyre dhe sidomos tek artikulimi dhe e folura. Në Spitalin Rajonal të Elbasanit, prej disa kohë është tashmë, është hapur edhe shërbimi i logopedis, si pas logopedit i cili ndodhet në ambientet e Spitalit të Elbasanit. Numri i pacientëve të vegjël është i konsiderueshëm, pasi aktualisht në pare pak kohë që është hapur shërbimi i logopedis, janë diagnostikuar 80 fëmijë me probleme të folurit. Si pas mjekut, pjesa më e madhe tyre kanë ardhur si pasoj e vizitave rutin që janë kryer tek mjeku pediatër, pra fëmijet kanë shfaqur një problematik me shëndetin e tyre, prindrit i kanë dërguar për vizit tek mjeku pediatër, i cili duke qenë se është profesionist dhe i fushës, i ka diagnostikuar dhe i ka orientuar për të mjeku logoped në mënyrë që fëmijet të fillojnë terapi. Sa kohë duhet sipas mjekëve, Disona, sa kohë terapi i duhet mesatarisht flas një fëmijë për të rikuperuar komunikimin? Kjo varet nga shkalla e që e përcakton logopedi dhe se sa të vështirë e ka fëmija për të artikuluar. Në rastet kur fëmijët kanë që orientim të folurit, kur përzjen edhe fjalë të tjera me fjalët e gjuhës shqipe dhe mendojnë se janë duke folur një gjuhë, kërkon një kohë më të shkurtër për të trajtuar. Por në rastet kur fëmijët edhe pse kanë kaluar moshën 3 vjeç, kanë të vështirë që të artikulojnë, edhe terapitë mund të jenë
jenë në një afat kohor më të zgjatur. Mundësia për t'i zhvilluar terapit është që ta bëjnë edhe në spitalin pediatrik të qytetit të Elbasanit, pasi tashmë ofrohet falas për të gjithë prindrit që nuk kanë mundësi që fëmijët e tyre t'i çojnë në terapi private, pasi kanë edhe kosto ekonomike. Tashmë fal investimit të ri që është bërë në spitalin e Elbasanit, të gjithë prindrit që kanë fëmijë me problematika të tilla mund të drejtohen pranë spitalit shtetëror të Elbasanit, nga ku mund të fillojnë me njëherë terapit për të përmirësuar të folurën tek të vegjlit e tyre. Ndjekim së bashku Edisona intervistën që ti ke realizuar me mjekun lokoped Sergio Pecaku. Ndjekim dhe rikthemi sërish në lidhja. Fakti që edhe vetë mjekë do më thënë që janë pjesë e strukturës së pediatrisë Elbasanit, bëjnë referimet e tyre për pjesën logopedike që do thotë një fëmijë që vjen bën një vizitë, momentin që mjeku identifikon 1-2-3 probleme të ndryshme të komunikimit apo të sjelljes, në mënyrë automatike fëmia do më thënë me anë rekomandimit zbret të zyra dhe fillohet vlerësimi logopedik që në pjesa e parë që unë personalisht bëj do më thënë në spital, është vlerësimi i nivelit të komunikimit në tre lloje të nivelit të komunikimit dhe pas identifikimi i shenjave ose mënyrës së sjelljes së fëmijës për të vazhduar për më gjatë. Që përfundimi pastaj varet në sajt të rastit që kemi edhe referime të tjera si neuropsikiatri, neuropediatri për të përfunduar domethënë gjithë procesin për të dalë në konkluzionin përfundimtar. Në çdo muaj që bëhet mbyllja mujore, minimalisht kemi 80 fëmijë, pra është e themi një numër i përhershëm që e kalon gjithmonë mbi 80 dhe duke qenë se punohet nga hëna në të premte me këtë shërbim, duhet theksuar ky numër i madh edhe për faktin që pavarësisht Elbasanit, por janë edhe rrethet Elbasanit, të cilat domethënë na e bën që të kemi këtë numër, por është një shërbim i cili është dashur shumë kohë më parë. Kemi shumë fëmijë në radh parë, pastaj flasim për pjesën e të rriturve që kanë nevojë për një diagnozë, kanë nevojë për një vlerësim. Më pas nga këtu bëhet totalisht do le të themi shpërndarje e fëmijëve, kush preferon që ta ndjekin në me anë rrugës shtetërore dhe kështu do më thënë është e gjithë procedura. Në mënyrë automatike, një fëmijë cili qëndron gjatë në telefon, absolutisht botën reale e mbyll totalisht. Zhytet në mënyrë automatike përsëri në pjesën e telefonit dhe kjo na pengon në zhvillimin gjuhësor dhe problematika të tjera. Një mesazh që duhet t'jepja të gjithë prindërve të rinj, sidomos që kohën e fëmijëve duhet ta mbushin patjetër me lojra aktive. Koha e fëmijëve duhet të jetë gjatë gjithë kohës e mbushur me aktivitete të cilat rrisin zhvillimin, aktivitete sociale, kopshtet, parqet, domethënë duhet të jenë gjithmonë të frekuentueshme dhe sa më pak telefon dhe sa më pak televizor, aq më zhvillim më të mirë do ketë çdo fëmijë. Edisona, duke qenë se ky problem i artikulimit është edhe në një moshë pak më të madhe, pra fëmijët janë në shkollë apo jo, kanë filluar dhe mësimin. Sa e vështirë është kjo për mësuesit për të komunikuar me këta fëmijë? Çfarë thonë, nëse ke mundur të bisedosh me ta apo me prindër që tashmë kanë fëmijët në shkollë, po që kanë këtë problemin e të folurit? Pa dyshim që është shumë e vështirë për të mundësuar komunikimin me fëmijë të cilët e kanë të vështirë edhe artikulimin dhe shprehjen gjuhësore. Në pjesën më të madhe të shkollave, ose thuajse në të gjitha shkollat, aty ku ka fëmijë të cilët janë me aftësi ndryshe, ka edhe mësues ndihmës të cilët mund të ndihmojnë edhe për fëmijët të cilët kanë vështirësi në të artikuluar. Por siç e tha edhe mjeku, në varësi të diagnozave, ashtu bëhet edhe trajtimi. Për të gjithë ata fëmijë të cilët paraqiten pranë logopedit, bëhet një vlerësim i gjendjes së tyre dhe më pas paralelisht me shkollimin e tyre bëhen edhe kurset e logopedisë në mënyrë që fëmijët të mos i humbasin aftësitë e tyre për të komunikuar, por që paralelisht me shkollën të ndjekin edhe kurset në mënyrë që të kenë një zhvillim sa më normal. Shpeshherë zhvillimi i fëmijëve ecën në mënyrë të kënaqshme, për shkak se pjesa më e madhe e të vegjëlve ka problematika të cilat të rekuperohen me zhvillimin e terapive dhe me kalimin e kohës, por siç e tha edhe logopedi, është shumë e nevojshme që prindrit të kalojnë kohë me fëmijët e tyre në mënyrë që edhe të vegjëlve të kalojnë kohë me fëmijët, por edhe të kuptojnë se sa e rrezikshme është ekspozimi për një kohë të gjatë përballë celularëve apo ekraneve të televizorit.